За прв пат во историјата на нашата држава. Прв та пар на историјата на вендит тон, борџи публику рит мби 5 милиард евро дhe te i kaloj kufirin psikologjik prej mbi 50%. Vetëm në tremujorin e parë të vitit 2018, LSDM-ja i ka shtyrë qytetarët në borxh prej mbi 300 milion euro në të borxh. Sipas strategjisë fiskale të kësaj qeverie të paaftë, deri në fund të mandatit borxhi të rritet në mbi 6 miliardë euro, nëse LSDM-ja vendoste numrorën në Portën Triumfale deri më tani, ose do të negocionte, ose do të duaj të rendisnin edhe 2-3-0 më shumë.